Ke hy edhe një herë nëse të ftohen për shembull në Shqipëri? Unë i kisha thonë me hi në Shqipëni edhe një. Hej, më ka shunita veç pak. Hajde. Gjyna bre, e ke sikletov. Thuj bashkë me ty po na thirrin çift. Qa ka thonë? Shimit e shpia. Blera i Se me një sigur që po parfum do me shku besoj në shtëpi. nashta. Që kur t'ja qon Do parfumin me shku poshtë arberi me nej pak. Me nej dhe Ma mirë. Ja, Mos shkoj sot në shtëpia. Një dy sahat. Thuj, thuj, shkruj, thuj, kështu na pak në kanal. Tu jam edhe në debat të Arbeni, sot mas emisionit Pranverë vjen adresa me Arbeni me debatin e tij. Jam e sigurt që në këtë Të moshë. vazhdojt edhe pjesa e politikës, po, tani, tani. Edhe që atëherë s'ki ven më të shtëpia. Wow. Jo, jo, e psa do që i ardh ran, e tha, ti e den, ti amon Nëse më me me nejt pa bebën, Sa kusht i lezetshëm. Është problem me nej pa bebën. S'munësh, sidomos këtë fazë. Është shumë problem, po prap po dal të ajo, never say never. Po, A, absolutisht që jo. Unë kisha dasht me të parë në Me Shqipëri, ofertën e brava. duhur, mund të më ndrojnë mendjen. Oh, wow, që kjo Kështu është që Albania, Dhe titujt, bleru i Shkruani hapur Bleros. për ftesat. Jo, s'po them shkruaj veç. Kur jo, s'po unë them bi kur, tham. Po, me ofertën nuk e e di. duhur, unë. E qa mendon për atë formatin tjetër që është me fermë? Kështu, apo- Ferma po. le. A e don jetën e fshatit, Blero? A kishe mujt?